Mirë, do filloj historia, së pari njëherë unë jam administratori i ri luftëtari QA, shoqërisë tregtare, nisur nga problematika që përjetoi shoqëria tregtare, luftëtari QA, aksionarët menduan që nëpërmjet këshillit mbikëqyrës të më emërojnë mua si administrator i kësaj shoqërie. Gjatë sa kohë, rreth një muaj që unë kam marrë detyrën, jemi munduar që të mbyllim pikat e errta të trashëguara nga kjo shoqëri. Tashmë ju i dini se është nevoja t'i themi. Do mundohemi të zgjidhim fjalë kryqin, të vëmë shoqërimi baza ligjore të pastra, me idealin dhe shpresën që ta bëjmë shoqërim luftëtar i SHA, një shoqëri fitimbruse, dhe në finale për ta çuar ekipin e luftëtarit, ekipin e futbollit të meshkujve, së bashku me akademinë sportive, pra ekipin e zinxhirit të moshave, në vendin që e ka merituar dhe e meriton Gjirokastra. Në këtë kuadër ne menduam të merrim një staf duke nisur që nga drejtorët teknik dhe sportiv, që janë njerëz dhe profesionistë të mirë, po kështu dhe trajneri në rastin konkret, menduam të merrim zotin Dalipi, duke qenë me një përvojë të mirë në dukje, dhe autorizuam të fillonte punën, punë të cilën e filloi, duke krijuar gjitha lehtësirat që nga mënyra jetesës deri tek mënyra pagesës. Në kuadrë të këtyre kushteve, i kemi plotësuar gjithë dëshirat e ti për ndërtim në një skuadrë sa më të mirë, duke pranuar të gjitha kërkesat e ti për lojtarët. Gjithë lojtarët që ai ka sjellë vetë, ja kemi pranuar. Të gjithë lojtarët që ai i ka parë dhe si ka dashur, i kemi larguar. Do me thënë, në këtë kuadrë nuk i kemi ndërhyrë në punën e vetë profesionale, se në fund fundit ky është profesionalizmi se cili duhet mbaj vendin e vetë, rolin e vetë për sa i sa i cakton ligji dhe për aq kompetenca sa i sa ka caktuar asambleja e përgjithshme e aksionerëve të shoqërisë tregtare luftëtar i SHA së bashku me këshillin ekzekutiv dhe administratorin në rastin konkret që jam unë. Pa pritur, dje natën vonë, kemi bërë bisedat përfundimtare për lidhjen e kontratës, si pas dëshirës së tij për ta lënë në këtë ditë lidhjen përfundimtare të kontratës. E kemi parapaguar me një muaj zotin Dalipi, si pas dëshirës së tij, ja kemi plotësuar edhe këtë dëshirë. Kemi diskutuar gjire gjatë për kushtet e kontratës. Kemi rënë dakord për gjitha pikat, qoftë ato të jetesës, qoftë ato të pagesës dhe kushteve të tjera të stërvitjes, metodikave, të bazës materiale, të mënyrës udhëheqjes së ekipit, por s'kemi rënë dakord në një pikë që unë nuk e kam toleruar, po kështu bashkë me presidentin dhe jemi kategorik në këtë pikë, pasi ai nuk ka pranuar që të paguhen detyrimet shtetërore në kuptimin e tatimit të pagën edhe sigurimet shoqërore dhe shëndetësore, që është detyrim ligjor. Dhe në këtë pikë, si thash, por edhe më gjerë, në zbatimin e ligjit, unë nuk do toleroj sa t'jem unë, se nuk ka kuptim pasaj e gjithë kjo histori dhe qëllimin përse unë pranova ta marrë këtë detyrë. Pra, si që thash, ai nuk ka pranuar që të paguen sigurime shoqërore, tatimi mi pagë dhe sigurime shëndetësore, por duke bërë të shkeli ligjore, ne detyrojmë organet shtetërore që ta vënë shoqërinë tregtare luftëtar i SHA në një pozitë vështirë duke marrë masa administrative me gjobitje që na dëmton edhe financiarisht dhe në kuadër të imazhit të klubit sportiv luftëtari dhe shoqërisë tregtare në përgjithësi. Kemi lënë kohë të mjaftueshme që të mendohet dhe kemi lënë takim sot në mëngjes që
të nënshkruajmë kontratën. Çuditërisht, në mënyrë të papritur, morëm vesh në mënyrë informale dhe indirekte që ai ishte larguar nga ambientet e hotelit Freskia e Virojt, ku është akomoduar ekipi, pa kontaktuar me asnjëri, qoftë me mua, qoftë edhe me asnjë lojtar. Dhe unë nga ana njerëzore quaj një gabim të ulët, sepse ai është një krye familjar për ekipin, gjithë lojtarët janë relativisht në një moshë të re dhe janë në fund-fundit si fëmijët tanë, dhe qëllimi është jo vetëm kryerja e aktivitetit sportive, por edhe edukimi i tyre. Pra si që thash, ka ikur pa i përshëndetur ata, për gjithë të kohë që ka punuar, pa bizetuar me ne që pa na lajmëruar që unë po largohem, nje i munduar ta marrim telefon, dhe na ka thënë përfundimisht nuk pranoi kushtin dhe do largohem. Përveç se ta bytu ndihemi dhe të fyër, po do mbajmë qëndrimet tona ligjore të mëteshme, në vazhdimësi do bëhen të ditura. Morëm masa për drejtimin e skuadrës dhe kemi emëruar me anë të një vendimi të marrë sot, është vendimi numër 3, datë 22 i 8/2019, i marrë nga unë si administrator, për lirimin nga detyra për shkak të largimit parësuj ligjore të trajnerit, edhe pse ende ai nuk ka lidhur kontrat pune, trajnerit e më parëshëm, dhe emërimin komandimin në këtë detyr të zotit Klodian Duro, i cili është edhe me detyrën e drejtorit sportiv. Është një, deri tashi ka treguar që është një djalë i mirë, djalë korrekt, me kërkesa, me synime të qarta. Ai do drejtoj ndeshjen e nesërme Tirana Luftetari. Jemi përqendruar këto dy ditë që t'i krijojmë kushte sa më të mira jetese ekipit, akomodimin në një hotel të mirë në Tiranë, me fjetje dhe ushqim të mirë, me qëllim që të kenë një gjendje sa më optimale fizike dhe psiqike të tyre. Kemi përgatitur me ato mundësi që kemi, me ata lojtarë që kemi, ndërtimin e ekipit bashkë me skemat përkatëse, mënyrën e administrimit të lojës nesër. Dua të deklaroj që luftari do jetë në të ardhmen e afërt një surprizë. Nuk e diskutojmë fare qenien vitin tjetër në kategorinë superiore. Synimet janë të ndërtojmë një skuadër simpatike, dhe do të ashini që lojtarët e luftëtarit do të jenë surprizë e kampionatit, do të jenë shembull qoftë në lojë, qoftë në sjellje. Dhe po të vazhdohet në këtë rrugë që ka nisur, do synojmë që luftëtarin ta kemi në majët e ekipeve të kategorisë superiore dhe pjesëmarrës në kupat e Europës. Po të kejnë një pyrje? Kejnë një zonë të të në kotë spime dhe nga jo.